Vuajtë të Akranës, për shëndetje. Keni parë sot një lepurush vogël i cili për rreth 7 orë gjysëm ka shkuar ashtu si që i ka hije, pa ngjyrë në fytyrë, duke mashtruar e nisi ditën me një gënjeshtër, duke pritur për rreth 1 orë sa dimi orarit për t'u paraqitur në spak aty ku e kishin fritur dhe nuk shkoi ai vullnetarisht, për të dhënë dëshmin për një ndër vjetret më të mëdha të shekullit, për inceneratorin e Tiranës, ku e Erion Veliaj, është pronar faktik i kësaj sipërmarrje korruptive. Për 6 orë me radhë, ai ka deponuar para prokurorëve në lidhje me këtë vjedhje e cila për nga përmasa dhe lloj është unike për të gjithë në të gjithë Europën dhe botën. Bravo! Forca dhe trendit, as kusha protestusit, ju lutem, nuk ka asgjë në forca dhe rendit. Ju lutem, policia është në ne. Ju lutem, ju lutem. Policia e shtetit zbatoj ligjin dhe të arrestoj një hajdut dhe të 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 zbatoj ligjin dhe të marri një bandit të kapur në vjetin në Instagram, që nga tje nuk 30 milion euro. Të arrestoj papa hekura, të kapur një bandit i cilin, dhe që shodit punet atyrë për të vjetë në kakta dhe këtarë. Në i bëjë tiri e policinë shtetit, që në qëndrojnë të qëtë dhe të jenë të bindur që nuk e një aksion e ata. Kjo aksion, kjo protest, është kundër hajdutit më të matë që nga parë Shqipëria, është kundër banditit më të matë që nga parë Dashije Tiranës. Dhe në sot e Erion Veliaj, ka vjedhur 132 milion euro me inceneratorin e Tiranës. Deri sot Erion Veliaj ka vjedhur 60 milion euro me biznes në dherave. Ku ka detyruar çdo biznes me ndërtimi? Të depozitoj dherat kundrejt pagesës dhe i gjithë kostun e kam faturuar qytetarët e Tiranës. Sot një çift i ri, sot një familje e re nuk e pren dot një apartament Tiranë për shkak se çmimet janë papërballueshme. Sot Tirana është e pajetueshme, për shkak se kjo bankë që është u frënda, nga mëngjesi darkë vjetë taksa tuaja. Rrugës kur po vinim tu, sotëm disa arka me fruta perime, për t'ja dhënë drejtorit tuaj policisë bashkjake i cili ka 9 vjetë me radhë, rreth pjaka, peq, qatarë qkejt që shesit në rrugizat e Tiranës, për t'i quar klientët në biznes dhe ti privatë. Po ku keni parë jumore që drejtorët e një institucioni kënë gjithë biznesmen?